Një, dy, tre, se këqa unë sistem prova. Hey people, kjo është Deli. Kjo është Genti. Kjo është një aktori që unë e kam shumë gjanë. Edhe unë e kam shumë gjanë. Dhe fatje deshe e re që ne të luajmë bashkën. E, të vdesë më për ty. Që si lule djeli. Lule djeli nga fjeri. Respekte, respekte edhe për gjithë lezhjanët, patriotët e Gentit. Po jo në këtë rol, në, kur është në jetë, kështë është të këtë nga bëri të vdeku, në nëzio, në nëzio.